Okej, okay, vazhdojmë tek një tjetër trajner, siç është Magat, Gjermani. Trajner me shumë eksperiencë ku vjoj të kem atë bindjen time me meti personale, është Magat, Gjermani, pra trajneri që... Do isha shumë dakord një alternative tillë, sepse është një trajner që ka drejtuar jo vetëm skuadrat niveli 2, por edhe... Vetëm të shikosh listën me meti, ishim se sa shumë skuadra është me mjaft eksperiencë, imagino edhe Bayernin e mënyrë do të thotë shumë dhe mendoj që është një alternativë mjaft e mirë. Ja, kemi duke ndjekur. Fakt, emra të mëdhenj si Bayern, Wolfsburg, Schalke, mund të themi edhe në Angli ka provuar. Do preferoja një alternativë tillë sepse mendoj edhe pse është gjerman, ndoshta edhe në periudhën që Brigel ka drejtuar kombëtaren, kemi pasur një kombëtar mjaft mirë, mjaft cilësore dhe ndoshta do të kishim nevojë për një trajner gjerman për t'i dhënë një fizionomi ndryshe kombëtarës tonë, edhe disiplinën dhe mënyrën se si drejtojnë trajnerat gjerman, por Magat është një trajner me mjaft eksperiencë dhe besoj se është një alternativë shumë e mirë. Por ku është problemi, sipas mendimit tim, është ndoshta paga e lartë me Meti? Ndoshta. Si trajneri mirë kërkon një pagë të lartë. Ndoshta kjo, megjithatë, përsa i përket kësaj situate, besoj se federata ka bërë maksimumin gjithmonë, sidomos për ekipin kombëtar, nuk ka qenë e kursyer në këtë aspekt, por duke pasur parasysh për objektivin që ti kërkon, të shkosh në Europian, por dhe në botror, besoj se ja vlen që ti të shpenzosh për një trajner të till, sepse ky shpenzim i till mund të rikthehet nëse ti arrin të shkosh në Europian dhe në botror. Unë kur nuk jam me në këtë aspekt që të kursim për sa i përket pagës, por ne kemi cilësinë dhe nëpërmjet cilësisë trajnerit ne mund të fitojmë sepse pjesëmarrja në Europë apo në botror të sjell shumë benefite ekonomike.